Kese ka bërë më përpara? S'ka bërë sjellje të tillë më përpara. S'është drejtësi. Për mua, sot është më shumë se çdo herë tjetër. Po kjo del diku. Që është nervoze. Që është vetë nervoze. Po. Izolimi, unë mendoj izolimi, siç e dhja thash, izolimi thash. Edhe tha, unë jam lonely si person, tha rritë 200 ditë vetëm. Unë po. Mendoj thash e ke nga izolimi gjithë këtë sjellje që po bën kështu nervozizmi. Unë i tha 200 ditë tha dhe vetëm, tha se kam problem. Tha Juli, rrjet dhe 1000 ditë. Delte kuptimi se mu pak më erët më thash njëri në vorën për hopave. Njëri që mendën. Nuk thash njëri varur për hapave, të thash, po. Të thash i varur, ja kam thënë asaj që nga dita parë deri tani vetëm duke pi ilaçe. Po. Ja kam thënë asaj. Edhe unë apo lidh me diçka tjetër. Apo ju lidheni me çfarë doni më lart. Po na skenalin dhjerë. Ju lidheni me çfarë doni jo zemra ime. Edhe ti edhe dikush tjetër këtu në shtëpi i thoni se këto gjeste online. O Bart, nuk është në nëse i thon nuk është në tipin tim, për vetë po ta japni. Jo, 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 nuk është në tipin tim. Nuk është në tipin tim apo atë gjë. Ai thon ti në tualet. Edhe të shohën ty të i në toalet quna, në fillim. O, Lal, nuk është në sjellje në time. Asjeti të toalet i goca. Asjeti për toalet goca, që shë mërtë? Po, kjo është me marrë, po, kjo është tendencioze. Edhe ti më thu mu, pëse më bërë e këtë pyti ti përmenon që unë jem peja ty në që s'po du me përmene. Qa, qa, qa. Unë thomë, jo më burë, po nga që ti do shumë goca, është pëse s'po futë është tu. Me gjytë gurë me më shifdore. Që to, sa pa e bërë? Qive, Bart, nuk ka... Kotë, do nështë si shta thatë uja tha dhe Sarës, në fakt. Ok, nëse ishe prezent, spikon. Jo, identik ja tha dhe Sarës, dhe i tha se ke bua kur, tha, sot që të shofë tha serioze, bërë në këtë... Ok, i bjen që ti... Sot... Se di me qatë në vendë se ka pasë, unë rozën, nuk di me në dëshifu. Nuk duke në gjestë nervozizmi, vla. Si që shpjegoj, fix, si që ma shpjegoj, si që ta shpjegoj, ty ka në shpjegoj dhe asaj. Unë po flasë në argument, nuk është tira por që i shumë sonë në nërë. E di unë që është e veprimi, e di shumë mirë që është e veprimi, por... Po që me... Por nuk e di nëse e ka pas ma të zëndë, nuk e di fare. Po këtë se pranon, se unë s'kom lindje. Jo, jo, për këtë punë, për këtë punë. Kur ja bojnë a dikujt, por unë i thash, dhe rrëshë që dhe mund të kështë kërsy, por nuk ka lidhje që... Ore, unë e shofë në gjunë e trupit si erdi dhe eriolës. E bone vetëm të ashtë sot, sot i thash, po të shofë, i thash, e në gjunë e trupit tje nervoze, dhe treqën e undve i thash, nduk është nervoze. Po, edhe ajo, të nanë, Kosovë, me saj 26 vjetë, i bjenë... Po, në s'kena ardhë këtu për bëmë mua bete... Ti ke mush mund, edhe tjetra, ajo, taj me sa këmë ni, e përktheni si të doni, e përktheni si të doni. Unë këtu nuk bëj mua bete të tila. Nuk bëj mua betë të të tila. I tha Roza, Sara, sa që e ke nervoze. Jam shumë dakord me ty që së shiqë mirë me e thonë. Që e ke shumë nervoze, i tha se bërë dhe me gjurën e trupit, bërë të atë të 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 A ke bo kontrol të psikologu? Êshtë egla dhe crazy. A se ke pa që është egla crazy? A ke bo kontrolën të psikologu para se morë këtu? O Roza, krejtë e kanë bo kontrolën të psikologu, krejtë janë gjendit mirë për morë këtu. Dë gjutë trupit duket nervoze, dyre një treqër të undës duke folur në mënyrë faciale si... E bëri, mua më duket nervoze, i thash, mua më duke është nervoze, s'kam pa më për para kështu. Kaq, tani... Për kthejnë si të dua njerëzit zemra ime, sepse t'i japim drejtim. Se ke dina, beson, pasha zute, në disa i ke që jam me t'abu që to, me gjytë gurim me mshif durin, që ditë është edhe vetë? Mere një si doni për zotin. Po, na kena konsiderot, kena pak ftyrë, Roz, mas kësaj, mas këtyne 4 mureve. Kena pak ftyrë, jashtë këtyne mureve. Ja, fut 4, Roz.